Mirë flasim tani për lëkurën dhe shëndetin e saj. Diskutojmë sot në studio me mjekun imazhërisë dhe nutricionistin Luciano Bardhi. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Dhe kushdo që po na ndjek e di mjaft mirë që ti ke diskutuar gjatë në këtë studio për sa i përket në fakt aparatit tretës edhe rëndësinë që ka për gjithë shëndetin tonë. Këtu ka nisur rrugtimi im. Këtu ka nisur rrugtimi juaj. Po e kemi diskutuar dhe e kemi thënë që aparati tretës në fakt nëse e mirë mendojmë është truri i dytë në gjithë trupin tonë dhe ndikon qoftë edhe në shëndetin e lëkurës apo të flokëve. Po. Çfarë mund themi Luciano? Tani si fillim të specifikojmë disa gjëra. Tre janë organet më të rëndësishme që ka të trupi njeriut. Është pjesë e stomakut, zora e hollë, edhe pjesë e mërqisë. A dini se një person që ose ka të ngarkuar mëlqin, nuk ka lëkur të pastër? Pra një person që ose ka të ngarkuar mëlqin, nuk ka një lëkur të pastër. Një person që ose ka të ngarkuar mëlqin, ka dhe pa tjetër flok jo të shëndechen. Sipse mëlqia ishtë ajo organ, laborator mund të konsiderojt që të gjitha lëndët ushqimore që i mbledh zora, pra ne konsumojmë ushqim. Ky ushqim që ne konsumojmë duhet që të përdoret për sintezën e retadën, për sintezën e ret proteinave, sepse ky ushqim formohet, bën të mundur dhe mbajtjen e shëndetshme të paltës kockës. Por nëse ky ushqim aty nuk absorbohet siç duhet nga zora jonë, sepse zora ka disa ura lidhse, të cilat to quhen tin junction, ura lidhse. Nëse këto urat lidhse dëmtohen me anë të ushqimeve toksike, siç është sheqeri numër 1, pra sheqeri i cili kryesisht vjen nga produktet e mbyllura, nga pijet, mund ta themi ne energjike, nga pijet me gaz, nga ëmbëlsuesit artificial, çfarë bëjnë këto? Këto coptohen. Dhe aty formohen, mund ta themi ne mbeturina toksike. Këto mbeturina toksike, duke qenë se kanë çar këto barierat mbrojtëse, sepse zora jon ka bariera mbrojtëse. Imagjinojeni zorën tonë si një pikë kufitare, si dogane. Pra, te kjo dogan këtu kalojnë shumë lëndë ushqimore, ose kur ne kalojmë shtetin, që na kërkohet pasaporta. Edhe mikrobioma jonë e florës kështu është. Kur aty kontrollojnë ushqimet, kontrollojnë është e mirë apo është e keqe. Dhe në trupin ton është një nerv shumë i gjatë, autostrad, që kjo lidh trurin me pjesën e traktit tretës. Dhe truri duhet informohet çfarë ka marrë kjo zorë, cilat ushqime kanë kaluar, cilat janë proteinat, cilat janë vitaminat, truri është qeveria. Pra, truri është pjesë e qeverisë, ndërsa presidenca, aty ku miratojnë ligjet, është pjesa e mikrobiomës. Në qoftë se truri ka marrë informacion se zora ka përthithur lëndë toksike, truri me një mekanizëm fiziologjik bën të mundur prodhimin e kortizolit. Kortizolin e keni dëgjuar gjithë. Kortizoli do të thotë një hormon që e mban trupin në gjendje emergjente. Dhe në këto raste kemi rënje të flokëve, sepse jemi gjithnjë në një gjendje emergjente, alarmi, pra gjendje stresi. Trupi nuk e mendon më që të prodhoj enzima, që të prodhoj proteina të shëndetshme, nuk e mendon më që të absorboj siç duhet mineralet, sepse që zora jone holl, sepse aty bëhet pjesa e tretis dhe absorbimit. Absorbim do të thotë përthithje. Përthithje, po. Në qoftë se kjo ngecet dhe aty në murin e zorës holl vendosen toksina, të cilat toksinat ushqen dhe me disa aminoacide, të cilat është kolina dhe karnitina, dhe nga këto lind që është edhe shkaku i bllokimeve të arterieve. Një ndër shkaqet e bllokimeve të arterieve të qafës është edhe janë edhe akumulimet e toksinave të zorës sot, që këto nuk thuhen asnjë vend. Por ne duhet të dalim nga ato klapat që kemi deri diku të mjekësisë konvencionale që faktikisht ka mbaruar ajo kohë që ne kemi tension të lartë, përdorim antihipertensiv. Kemi diabet, përdorim antidiabetik. Kjo kohë ka mbaruar. Personi duhet të ndërgjegjësohet për pjesën e ushqimit të tij dhe duhet kapur shkaku kryesor. Ku qëndron shkaku? Pse një person që ka tension të lartë duhet marrë me patjetër antihipertensiv, nëse nuk i kurohet shkaku? Nëse ka diabet, rrënjët. Unë këtu jam duke folur për rrënjët. Kjo është një pemë këtu dhe nëse kjo pema këtu mua më tregon që kjo gjethja ka rënë, unë dua të di që pse ka rënë kjo gjethja. Dhe nëse unë mësoj shkakun, atëherë unë zgjidh problemin. Dhe në qoftë se ndodh me mikrobiomën, flora jonë e zorëve, imagjinojni. Trupi jon, këtu është aparati tretës. Trupi jon ka rreth, mund ta themi 23 trilion qeliza. Kaq është, ka hipotezë shkenca. Flora jonë e zorëve ka rreth 307 trilion bakterie. Në mikrobiomën tonë të zorës ndodhen rreth 2 kg bakterie, nuk janë qeliza. Qelizat janë tjera, bakterit janë tjera. Pra, 37 trilion qeliza,
ndërsa flora jonë e zorve ka rreth 307 trilion bakterie. Pra, parimisht, për të bërë dhe një shpjegim duke e sjell dhe njëherë tek tematika jonë lëkura dhe flokët, në rast se ne jemi të ushqyer keq, pra konsumojmë sheqerin, çfarë tjetër që na përbën këtë problemin që kalojmë trupin në një nivel, në një gjendje emergjente dhe rrjedhimisht kemi lëkurë me akne problematike dhe flokët që bien. Të gjitha, nga problemet e mikrobiomës shfaqen dhe çrregullimet hormonale, që ne i konsiderojmë ezëm vezoret polikistike të pjesa femrave dhe rënjen e flokëve të meshkut. Dhe meshkut kanë një rënje të flokëve në pjesën paraballore, sepse psohet edhe çrregullim edhe në funksionet e organeve riprodhuese të prostatës apo të organeve tjera riprodhuese. Çfarë bëhet tjetër me lëkurën? Në lëkurë formohen disa mund ta themi ne disa bulza. Ka shumë njerëz se cilët lëkurën, pjesën e dorës, shputën e kanë me disa bulza ose kanë të that. Pra ka dhe shumë njerëz se cilët në pjesën e vetullave kanë shumë skalp, ose floku i njerëzve është me shumë skalp. Këta persona kanë çrregullime, kanë disbiozis, kanë leaky gut. Shumica këtyre individëve, leaky gut do të thotë çarje zorës, çarje mureve të zorës. Zora aty korrigjohet si gabim? Korrigjohet me patjetër. Pra, po duhet të ditur si fillim një shkaku, sepse pjesa u a thash edhe pak më parë, ky vagusi që merr informacion nga dogana nuk merr më tani vëmendjen e trurit, që trurit marri vitamina, që duhet për folikulat e flokut, që të marri minerale, që të marri magnezium, që të marri pjesën e vitaminës B7, të biotinës. Është gjendje alarmi. Dhe zora holl aty. Po në qoftë se marrim biotin, jo, nuk vlejnë. Kokor. Jo, nuk vlejnë. Në qoftë se ne kemi aksin, i cili quhet gut brain axis, domethënë autostrada midis zorës dhe midis trurit. Në qoftë se kjo autostrad ka gjithnjë aty një lëvizje ushtarake, pra lëvizje ushtarake mund ta themi ne e cila është emergjente. Truri e ndërpret marrjen e lëndëve ushqimore të pastra nga zora. Dhe çfarë bën? Merr lëndë ushqimore toksike. Ne mund të marrim vitamina, mund të marrim minerale, por ato nuk kalojnë dot siç duhet barierën gjaktru. Dhe shumica e atyre bëhen ushqim për bakteriet e këqija. Imagjinojeni, zora jon ka prebiotikët, probiotikët, simbiotikët. Çfarë janë prebiotikët? Sepse këtu ka dhe një trend që janë bërë ato prebiotikët, probiotikët që merren kudo, në dyqan, në market. Duke qenë se janë bërë të shëndetshme, supozohet. Jo, nuk bëhet kështu puna. Nuk është se ato janë bombone. Nuk është se ato janë karamele, absolutisht. Flora jonë e zorve ka një, mund ta themi ne, një kuvend aty të sajnë, sepse janë rreth 307 trilion bakterie. Në qoftë se ne kemi një kandida, myk. Do më thënë, myk ne kemi të gjithë. Helicobacteri ne kemi të gjithë. Por në qoftë se këto shumohen, atëre këto bëhen faktor reziku. Kandida ne kemi të gjuar që të gjithë, por në qoftë se, qëfar ndo tjetër, kandida bën të mundur dhe prishje në lëkurës. Pra, myku do të thot edhe prishje e lëkurës, dermatit, psoriazis, ekzem. Këto kanë lidhje të drejtë për së drejtë me mikrobiomën dhe me stresin. Stres çfarë do të thotë? Mbive shkorja prodhon glukokortikoid, që është kortizol. Kortizoli çfarë bën të mundur? Ndalon dhe pjesën e aminoacideve të reja. Pra, nga kortizoli lart dëmtohen dhe muskujt. Pra, do edhe do psohet njeriu. Pra ka një strukturë ose i bien depozitat e shëndetshme të tij. Dhe çfarë ndodh me marrjen e probiotikëve? Kur ne kemi një disbiozis, pra ne kemi probleme e zëm e traktin të retës, kemi dhimbje të barkut, kemi probleme me lëkurën, kemi flok jo të shëndetshëm. Personi dëgjon në për lajme të ndryshme që probiotikët janë bakterje të shëndetshme, unë do marë probiotik dhe do mbajtë shëndetshme florën e zorës sonë. Faktikisht nuk bëhet kështu. Ato, çfarë bëjnë të mundur? Probiotikët mund të ushqejnë dhe qelizat ose bakteriet jo të shëndetshme, të cilat këto bëjnë të mundur prodhimin e një amine biogjenike, e cila përsëri kjo është një molekul alarmi. Kjo quhet histamina. Pra, përkeqësojnë situatën në rast se zgjedhin të vetrajtohen. Që vetrajtohen. Pra, mund të përdoren shumë vajra esencial mjekësor, vaj kanellës. Vaj kanellës bën të mundur parandalimin e 14A metilazës që prodhojnë bakteriet e këqija. Pra, pa e pastruar njërë produktin toksik, ti nuk mund të marrë ti çka që të suportosh florën e zorës. Pra, duhet ta pastrosh. Vaj kanellës, në çfarë sasie, sa herë në muaj, sa herë në ditë? Vaj kanellës, si, mund të merret 2 pika, sepse është vaj esencial mjekësor, ka flavonoid, flavoglinan, ka, mund të themi ne, disa naftodiantrone, këto janë antioksidant. Edhe këto, për disa persona që kanë sensivitet, mund të shkaktojnë pak, mund të themi ne, një sensivitet në stomak. Mund të përdoret.
2 pika, me pak uj, pra me gjysmë më gotë uj, dhe brënda ti mund të përzihet edhe me një lukë kafe nga vaj farës zezë. Është shumë esencial. Pra për disbiosis ose për probleme toksike të zorës. Tjetër, është vaj esencial i rigonit. Ku mund të përzihet me, pra përdore 2 pika, po, së bashku me një lukë kafe nga vaj kokosit të lëngshëm. Çfarë përdore tjetër? Janë ushqime të cilat janë rukolat, repat, lëngu i panxharit, ushqia e lëngut të panxharit, është çaj rigonit, është pjesa e çajit të kamomilit me pak vaj në farës zezë. Por më esenciale nga këto është turshia e panxharit, sepse ka nitri, ka shumë nitrate. Turshi, turshi, që mund ta blej liri supermarket. Jo, jo, jo. Apo jo. Jo, qofse ne flasim për ato gjëra jo. Ato e oksiduara, të mbyllura. Po çfarë? Turshit e përgatitura në shtëpi. Turshit e bën vetë nëna. Ah, okay. Okay. Me dashurinë sepse dhe ushqimi kjo kafja që ju jeni duhet konsumuar këtu duhet të ketë një energji që e bën personi që bën kafen. Qofse personi që bën kafen e bën këtë në mënyrë të shumë të shpejtë, trupi juaj ose pjesa e trurit tuaj nuk është se merr, mund ta themi ne atë dopaminën e caktuar. A e dini se ushqime të cilat kanë frekuenca të pakta energjetike shkaktojnë ulje të dopaminës suflaqe që ne mendojmë se do na japi për disa momente energji ose ngop trurin ton me dopaminë ndërkohë që e mashtron trurin ton. Pra jep një alarm fals. Çfarë? Këtë kafe e kam bërë unë me shumë dashuri. Këtë kafe nëse keni bërë. Dhe është e mirë. Atëherë do të thotë se është. Se vetë do të pini. Pra, shkaku kryesor i problemeve të lëkurës, i problemeve, mund ta themi ne, të flokut, apo i pjesës jashtme është aparati tretës. Dhe nuk mund të përdoren dot probiotikët, në qoftë se ne kemi dhe myk në zorë, qoftë se dhe kemi dhe parazit. Pra nuk shkojmë dot te kefiri, si një opsion që ka qenë i shpesh, sepse për, mund të shkaktoj fryrje të zorës. Për bakteret e shëndetshme. Që sepse sot, akoma dhe deri më sot, këtu fatkesisht në Shqipëri nuk dihen këto gjëra. Sot, deri më sot thuhet se stomaku nuk ka flor bakteriale, pra nuk ka bakterie të shëndetshme. Ka. Ka bakterie të shëndetshme. Deri, a e dini se melatonina, nga çrregullimet e mikrobiomës, dëmtohet edhe hormoni i gjumit. Ku mendoni ju se formohet hormoni i gjumit? Në tru? Nuk formohet hormoni i gjumit në tru, melatonina, jo. 2% e saj ndodhet në tru, 98% e saj formohet nga mikrobioma dhe nga mëlçia. Pra praktikisht në rast se mikrobioma jo nuk është në rregull, ne kemi çrregullime edhe të gjumit. Hormonet e lumturisë prodhohen në pjesën e florës së zorës, serotonina. Serotonina si prodhohet? E zëmë se ne konsumojmë ushqime të cilat rukola, repat, lëpjeta, lakra e bardhë, lakra e kuqe, bizelet, janë thjerëzat, këto janë ushqime të cilat kanë prebiotik. Këto çfarë bëjnë? Këto vendosin në punë mekanizmat e serotoninës, ushqejnë qelizat e shëndetshme dhe disa qeliza në zorë, pra e kemi fjalën tek këto urat lidhse të zorës, tek ato ndodhen disa qeliza të cilat quhen qelizat enterokromafin. Këto prodhojnë serotonin dhe kjo serotonin bën të mundur formimin e melatoninës, por melatonina nuk formohet në tru. Nuk formohet dot melatonina në tru, as serotonina. Këto janë dhe neurotransmetues shumë të shëndetshëm. Madje serotonina formohet nga acetil serotonin, metil serotonin, hidroksid triptamin. Është proces i gjatë ky. E bën zora dhe mëlçia. Po nëse zora dhe mëlçia janë toksike, personi me kalimin e kohës ka probleme të gjumit. Pra ne sot ishim të fokusuar se melatonina prodhonte hormonin e gjumit, serotonina, hormoni i kënaqësisë kishte lidhje me trurin. Këto vetëm shumë pak kanë lidhje me trurin. Gjithashtu pak më herë përmendte një mëlçi e ngarkuar do thot lëkure pa shëndetshme dhe rënje të flokëve. Do thot edhe fëmi hiperaktiv, edhe fëmi disleksik. Pra, edhe fëmi disleksik. Pra, mëlçia e ngarkuar, mëlçia është laborator. Si mund ta pastrojmë mëlçin? Tani, si fillim, plani ushqimor është efikas. Jo dieta të lutem, jo dieta sepse nuk duhet që të kesh kuptojmë. Jo dieta ushqimore, plan ushqimor. Pra, një plan ushqimor i kujdesshëm i cili fillimisht personi, individi apo fëmia, çfarë do lloj kategorie qoftë, edhe këtu patjetër në kujdesin apo në udhëzimin e një profesionisti mjekësor, sepse nuk mund bëhet kjo punë me një person që ka lexuar dy informacione në internet dhe t'i japi këshilla një personi tjetër. Kjo gjë nuk mund ndodh. Duke pasuruar mëlçin, si pasurohet mëlçia? Duke eliminuar totalisht produktet e sheqerit. Sheqeri një është vrasës, si mund ta themi ne, më tinzar dhe më problem. Kategorikisht, domethënë. Dhe ku themi sheqeri doni në këtë popull që është alkol dashës edhe alkolin. Sepse a e dini se
qeliza tona e konvertojnë sheqerin në etil alkol. Persona cilët janë hiperaktiv, sheqerin e tyre, për ta bërë sa më pak toksik, mëlçia konverton në etil alkol. Pra këta persona kanë hiperaktiv. Edhe në gjakun e tyre, mund të themin e shëtit amoniaku. Ka shumë persona, fëmijë ose mosha të rritura që nuk pinë alkol, po kanë ciroz hepatike. Ciroza do thot inflamacioni gradës deri diku të fundit mëlçisë. Goja u vjen një erë, mund të themin e si alkol, po ata në fakt nuk përdorin alkol. Sepse në gjakun e tyre endet amoniaku, gaz amoniumi. Ky amoniumi nuk mund të shpërbëhet dot në ure. Pra, mëlçia është shumë, mëlçia është laboratori i trupit ton. Prodhon mbi 35.000 enzima. Toksinat që janë mbledhur nga zora, nëse ai kjo pika kufitare nuk i pastron dot, ja dërgon mëlçisë. Edhe mëlçia u ngarkon. Ato që mundet, mund t'i pastroj, ja dërgon pjesës së veshkës, dhe ato që nuk mundet, i fut përsëri në gjak ose i mban aty. Pra, të mos pim alkol, të mos konsumojmë sheqer. Edhe produkte cilat kanë përmbajtje të glutenit. Kjo është bërë si një, pra gjithë një gjejmë gluten, gluten, gluten. Por, bulmeti, pra. Jo, bulmetin. Do më thënë e kanë fjallën tek gluteni, tek gluten, majaja, tek nise shteja. Zëmë produktet e qumshti, produkti qumshtit nuk është shumë i shëndechëm, sepse ka kazein, ka laktaze dhe shumë persona nuk është se kanë të mundur këto enzimat e zorës sol. Tjetër, zëmë do thonë ju që sheqeri dhe shumë njerës ndodhet e shumë produkte. Si do t'ja bëjmë ne? Mjafton që të bëjmë kujdes me sheqerin e bardhë, me sheqerin kaf, me majan, me nisështen, me produkte cilat kanë brënda dextroz, maltodextroz. Kush janë këto produkte? Janë ato pije cilat neve na japin energji. Pra ku ne bëjmë i calceto ose ku bëjmë i ndeshje futbolli, ne përdorim një lëng frutash aty sikur na jep energji. Në fakt nuk është ashtu. Duhet të eliminojmë dhe frutat të cilat nuk janë të stinës. Pra frutat të cilat nuk janë të stinës. A dini pse mbretëresha e Anglisë Elizabeth jetoja shumë gjatë sepse përdorte fruta dhe perime të stinës. Pra kjo është shumë e rëndësishme. Sa më pak produkte të mbyllura, të ambalazhuara, sepse s'ka energji, nuk ka elektron. Duhet përgatisim turshin në shtëpi? Patjetër që po. Dhe përveç panxharit, çfarë tjetër mund të bëjmë? Turshia mund ta themi ne rukolës, turshia e repës, turshia e lakrës së bardhë, turshia e lakrës së kuqe, turshia e kastravecit, turshia e domates. Pra nëse këto, a dini se është një produkt shumë i mrekullueshëm. Kosi me çep. Pra qepa, sepse qepa ka malto frukto oligosakaride, frukto oligosakaride dhe bifidobaktere. Që do thot? Që do thot? Këto janë bakteri që mbajnë të shëndechme dhe murin e zorës, por qepa ka dhe kuarcetin. Pra, edhe i lufton bakterit e këqia, por dhe ushqen bakterit e mira. Qepa e bardh, qepa e kuqe, ka kuarcetin. Kuarcetina është molekula me fuqishme antikancerogene. Ka një molekul tjetër e cila do të thot acidi fumarik, acidi transinamik. Këto janë antioksidant. Pra, që më korrigjoni nëse kuptova gabim. Pra, ose persona që konsumojnë me kos edhe me krip, persona që konsumojnë qep janë persona që kanë probleme me zorët. Më pak të predispozuar të prekën nga kanceri apo persona të cilat konsumojnë qep. Që konsumojnë qep patjetër sepse kanë shumë kuarcetin në trupin e tyre dhe kuarcetina është molekul antikancerogen. Pra 3 herë në ditë qep Luciano? Patjetër që konsumoj. 3 herë në ditë. Jo, 3 herë në ditë konsumoj. Pra e bëjnë në mënyrë të vazhdueshme sepse ne kemi atë më se ti konsumon qep të vjen goja absolutisht. Trupi jon, a dini se mëlçia. Jemi dhe në muajin e Ramazanit. Surja Araf, ajeti 31 thotë: hani, pini, por mos e teproni. Po. Pra, dhe profeti Muhammed, paqja e Zotit qoftë mbi të, ka thënë që në qoftë se, pra, shkaku i vdekjeve nuk është se është nga uria, me ndonëtin kohërat e sotëm, është nga bingopja. Pra, ka shumë persona cilët kanë jetuar me pak, po kanë jetuar me sak, si jetonin para tanë, me pak, edhe jetonin me gjatë, kurse ne sot, nuk është rriturit gjatësia. Ja. Sepse thonë sot që është rritur jetgjatësia, nuk është rritur jetgjatësia. Si mund të rritet jetgjatësia, kur diabeti, tensioni lartë, problemet me zemrën, kanë zbritur në moshën 30 vjeç. Për këtë nuk jam vetëm unë dëshmitar, që jam në brëndësit kësaj punës, jeni të qëtë në këtë shëgjëri, e dim, po. Po, po më përpara. Diabeti është mundje metabolike. Diabeti është si pasoj i stilit jetesës. Edhe hipertensioni është si pasoj përsëri e stilit jetesës. Pra, nëse ndryshojmë stilin e jetesës, ne zgjidhim edhe problemin. Plan ushqimor, duke përdorë prebiotik, vara esencial mjekësor, probiotikët e dur. Pra, pa pastruar atë tymin në organizëm, ne nuk mund të marrim dot as vitamina, as minerale dhe as probiotik.
nuk e kemi fjalën për ato rastet kritike që patjetër duan nevojën e personelit mjekësor. Pa ato raste klinike janë patjetër. Sa kohë, kjo është pyetja ime e fundit, sa kohë duhet mëlçisë të pastrohet? Pra, tham pa alkol, pa sheqer, i duhet një proces kohor për 6 muajshme, patjetër. Pra, varet nga individi, këtu nuk mund të përsaktohet. Nuk ka diçka absolute, një formulë. Nëse personi bën një pastrim me vajra mjekësore esencial, duke përdorur prebiotik, duke përdorur repën, rukolan, pjesën e lakrës bardh, turshit e panxharit, duke përdorur turshit e lakrës bardh. Këto i përdor për një afat caktuar kohor dhe shkon prapë atje ku ishte. Ushimi është disiplinim, nuk është ushimi që ti mos hash ata apo jo, është manual. Manual, nuk jo dieta, se, jo dieta që ti të rish pangrën. Program ushqimor. Program ushqimor. Gjena, pyetja ime e fundit, duke qenë se jemi dhe në muajin e Ramazanit, një ushqim që mund të jetë burim i mirë energjie, por që njëkohësisht ka vlera? Një ushqim që mund të jetë shumë i mirë energjie, patjetër tani në këtë kohë mund të themi që është mjaltisht veza e thellëzës, janë disa vezë të vogla që ato kanë shumë protein, kanë kolin, kanë dhe karnitin, kanë selenium, kanë zinc, kanë magnez. Pra veza e thellëzës. Kush është tjetër ushqim i cili neve na është brokoli, por brokoli jo të zihet. Brokoli mund të përdoret në sallat dhe na mban ne të ngopur, nuk na mban të ngopur. Bën të mundur nga ndalësimin që stomaku ta dërgoj ushqimin në duoden, sepse nëse ne përdorim brumra, ushqimi aty kalon shumë shpejt. Hurmat arabe? Në sallat, hurmat arabe kur hapet iftari, patjetër që janë shumë të shëndetshme. Me disa frota të thata, me disa ara, me disa lajthi dhe këto nuk mund të shoqërohen dot. Ezëm, ka shumë persona që gjatë iftarit pas ushqimit konsumojnë një ëmbëlsirë. Unë do t'ua këshilloja ëmbëlsirën që ta përdorin pak me kanellë, sepse kanella nuk lejon indeksin e lartë të glicemisë. Pra, bën të mundur stabilizimin e glicemisë nga pankreasi, sepse kemi ngrënë ushqimin, pankreasi që lizat beta në aksion, kortizoli në aksion dhe vendoset pak në alarm trupi, thotë çfarë po ndodh. Ka marrë shumë ushqim personi, duhet stabilizohet pak situata. Kanella ka disa enzima aty, acidin fumarik, acidin sinamik, ka naftodiantrone, fenilpropane, janë molekula këto. Këto çfarë bëjnë të mundur? Bëjnë të mundur që të stabilizohet indeksi glicemis, pra nga shumë i lartë që është pjesa e prodhimit të insulinës, stabilizohet dhe personi nuk ka një nivel të lartë shumë të sheqerit. Pra ata persona që duan të konsumojnë dhe një ëmbëlsirë nga pas. Pra, gjella me kripë edhe kripa me qëra, e fundit, dhe kjo në fakt është pyetje nga publiku, frutat ti marrim të stinës edhe ashtu siç janë apo ti ndërtojmë në smoothie siç bëjmë ndonjëherë për shpejtësi? Të stinës po ndërtimi në smoothie, pra të, në këtë rast nuk e gjinsuara, nuk e këshilloj, më mirë janë të stinës. Pse? Sepse ashtu rritet dhe niveli pak i fruktozës. Sepse bën, nuk mund të bën dot frutat gjitha bashk. Goja jon nuk është se pjesa aparatit ton tretës nuk i ka kot 5 metër, 6 metër zor të hollë dhe zor të trash, ku 2 metër, 1.8 metër zor e trash. Nuk ka vlerë smoothie. Ne kemi në pjesën pra goja jon, aparatin tretës. Nuk është se këto janë fil, 16 dhëmb dhe të konsumojmë diçka të përpunuar, nuk është se është pashëndetshme, por që nuk ofron shumë energji, pra ofron një energji false. Më mirë, zëm kush mund përdore tjetër, jo në smooth, por lëngu i mollës mund të zihet dhe është esencial. Lëngu i mollës mund të përdoret me pak kanellë dhe mund të përdoret si komposto, por ju lutem, jo komposto marketi. Plasim gjithmonë për gjëra që përgatiten në shtëpinë tonë me dashuri, thamë. Me dashuri, me kohën e duhur. Dhe me kohën e duhur, sepse kjo nuk do të thotë që si do ta bëj unë këtë. Pse ne gjim kohën për të marrë një produkt paketuar jashtë, një produkt të mbyllur? Çfarë na mundon që ne të bëjmë një probiotik vet, ta fusim në një sheshe qelçi dhe ta lëmë aty? E qartë, Luciano, faleminderit shumë. Gjithë informacioni i vyer dhe në fakt shumë i drejtë për drejtë për t'ia treguar publikut se çfarë mund të bëj për të patur një shëndet më të mirë. Shkojmë tani në një hapësirë publicitare, kthehemi vetëm pas pak.